Kallzona pak, baba yt e nona jote, janë konë katolik a musliman? Katolik vallahi, katolik janë konë. Baba yt, nona jote, sa kanë jetu ata? Mirë. A kanë jetu gjatë? Po, gjithë. Sa vjet kanë jetu? Sa vjet? Po. Allah baba nuk e di a 90-a, 80-a, s'di sa i ka pas. E nona jo, nona dek herët. Kallzona pak, baba yt e nona jote, janë konë katolik a musliman? Katolik vallahi, katolik janë konë. Ata tana, ata mo e din çka kanë bo. Qysh e qysh e qysh, janë bo musliman. Të vana nonën teme e kanë dhonë për babën musliman a bo. Edhe nona, kur është farë, i ka thonë nuk bosh musliman, Po të marr, s'u bone musliman, rri n'shpi tane. Ata i kanë thonë, ja, hajt, mos ki gajle se kjo, qysh thosh ti ka m'u bo, edhe janë bo musliman. Halla Xhevë, te dajt, manej, po. A, a u kriju miqësia, a shkojshe, a... Po, valla boll, jena shku e, kanë ardhë, i thojshin i zoja Berishës, sikur na që thojmë Bajram, ata zojën e Berishës, Shkojshin vishin na marrshin nonën teme mue na marrshin për zojt Berishës kur shkojshim atje zjafet hajt zot hajt tash mo kush po shkon te daja mo Kështu jen kon shpi e madhe 45 vet me një shpi ai bash babgjyshi e ka pas emrin Lek Leka i Alijës që e ka pas emrin Lek. Ai tjetri e ka pas emrin Cub. Ai tjetri e ka pas emrin Geg. Ai tjetri e ka pas emrin Palush. Ai tjetri e ka pas emrin Kurt. E ka pas Gjën.